sex. Give it to me. Bravo, Gota, bravo! Bravo! E i mirë, përshëndetje, filloj java! Gjenti, ajtë dhe gjenti a menelaj! Samo, e të zatje, mi mbrëma përshëndetje! Mi mbrëma përshëndetje të gjire, mi mbrëma një vajzla! Të lutë! Mi mbrëma shqiptar! Futja një happy birthday se ka pan zjadit i lidi! Ama dhe, ama dhe, ma nuk është! Pa le, dhe shqe nuk është! O, regjia! O, regjia, po vjen! Sing happy birthday to you! Oh, ju dua shumë të gjire! Po, si qim vjeç! Falendit! Tu do jem, dhe i qim vjeç! Ha? Dhe dhe që bon! Dhe se mua më tristoj këto ditë lindje. Leoni, këtu do e kesh edhe qim vjeç! Atër e! Mi goca, mi goca! O, mi liruar! Dua ta filloj këtë të hënë, kolegi dashu, me një duar rogitë shumë të madhe për gjithë plejadën e mësutve që kanë qënë janë dhe do tjenë duke edukuar brezin e ri. Nuk kanë punë të letë, sigurisht. Sigurisht. Përjashtoj këtë gjitha ta mësues pedagog që marin para për provime. Flas për ata të ndershmit gjerë në madhështi. Dhe sigurisht duke pasur të lloj kategorisht. Kan pasur edhe ditë më të vështira se s'kan pasur rroga, po. Ne se Francika, ja, kjo e doli për një ekip tjetër. Po çash rroga për punë dot. Një ditë po vonohet rroga mbi tavanin kokë. Më vaj. Edhe për tavanin kokë do flasim, po ke. Çe ti ja vjen për rrogë do? Jo. Po pra. Edhe mësuesit nuk shkojnë për rrogë atje. Jo më lart se sot pas 10 ditësh vones, morën paga pedagoge, profesore, doktora. Hajde ti hani gëzuar. Sa të dini nga puna, lani çkeni për la ato listra, ato gjëra. Profesor doktor burri botës, me dozën shumë me radhë këtë gjanat. Fletorit e nxënës, fletorin e borxheve. Çfarë ka punë duke ty? Po thot të profesor ke 20.000 lekë par dje, 10 sot 15. Ke tetën e djalit, 6-ën e nipçes. Iku kjo punë. Fletorit e nxënës dhe fletorin e borxheve nga gjallë. Sa di bukur. Mirë po nga që s'kishin marr pagat. Jo me lakë se sot të këshkolla Osmar Midirizi, mësusis Elbarina të shkollari, i ra tavani në kokë, nga... Që ke? Po jo. I ra tavani se doli roga, apo se ishte vonu roga 10 ditë? Jo, sepse shkolla ishte bërë i konstruksion vetëm një vit për para. A, qa firme? Në, bravo, duar në gjitje. Jo, për nuk ka faj firma. Mrena i viti i ra tavani. Për 3 vjetë bje gjithë shkolla. Problemi shu, ati që kolaudatorit, ati të inxinjet që kanë djekur punimet. Po ku ishe mi non ti, apo ishe me pushimin atë periudhë? A mu ta marim inxinjerit të avëm dhe ti hedhi një tavan si rrë? Bukur, e! Zysha, mirësht një? Zysha, në faka. Zysha të shkuara. Zysha të shkuara, zysha e një heroin, bukur. Zysha u drejtua gjithë urgjendës. U drejtua gjithë urgjendës për ca plakë, për mjekimit e sajmë. E, ndi gjeni pak lajmin. Thot njëra nga të nëzënësit, ne nuk e prisim. Po si ta prisim i gjaq, mund të presësht të apet dera më klasë, për jo të bitë avani. Kishte shumë tynë, nuk kuptuam. Shkoj zyshe këtë avani, apo... Dëgjuam vetëm një zhurë dhe shumë tynë. Dhe tynë para, o të mërë i ma. Pa më shumë, bau! E ma gjinot, shqyqyrë zotit ka gjengje pjesa e mësuse, se them te, se dhe mësuse e gjinafi, e shmase, po, dhe ishte më rënd të këtë vjetë, o përëndi e ma. Ndigjeni pak, ndigjeni. Mësuesi Elbarina të shkollari po u shpjegon të nxënësve lëndën e matematikës, kur një pjesë suvaj është këputur nga tavani dhe e ka plagosur në kokë. Ngjarja ka ndodhur orën e dytë të mësimit në klasën e 9B në katin e 3 të shkollës 9-vjeçare Osman Midirisi në Tiranë. Prindrit kanë nxituar drejt shkollës për të mësuar rreth fëmijëve të tyre, sapo kanë dëgjuar lajmin në media. Po utrëmë se nuk e prisim domethënë që të ndodhte. Se zyshja thjesht po shpjegonte ku papritur bie mësuaja. Tentuam ta ndihmonim zyshën, i dham dhe ujë, por zyshja ishte komplet paralizuar. Sa do na ngjitej në dras, ra gjithë mësuaja në tokë dhe pastaj domethënë zyshja u mek nuk po bënte asnjë lloj veprimi, e morëm me ulë, morëm ambulancën në telefon. Zysha tani nëpërmjet telefonit që kemi kontaktuar është në gjendje normale. I është bërë një qetësues. Në pjesën e kokës ka rënë. Ne dimë që shkolla është rikonstruktuar në vitin 2004, por ka pas rikonstruktime të pjesëshme të tavaneve. Hajde. Hajde, ha. Punime. Pak, nuk e se që rënë një copë tavani. Ishte rënë. Një tërë tavani. Ishte rënë. A i latë tërësati pa mojë më sute. Ti japim sus dhe ca shkopin që ta nga cmoj tavani. Pra të dashur fëmi, sot të flasim për... Jo, një sekund. Për Medibangën. Jo, një sekund. Kjo është
më thënë procedurë që nuk vlenë kur kanë një mësuesit dhe nxënësit. Përpara, njoni me helmet, në kokë ose skafandër, i veshur mirë edhe e ngacmon tavan. Edhe del ai duke i durizat. Klasa është e pasur, mund të jepni mësim. Po, jepni mësim. Kaq, më do kjo është garantia. Asgjë më tepër. Kalem në një moment tjetër. Po thënë pak vajza. Ata vizojnë tavanin që të bjerë i kallëp kallëp. Ja ca gufësimi që vizoi rrugët apresi ka. Edhe po ra katra ra në bankën 4. Të bin çopa të vogla, si ato pllakat me ligën kohë xhaxhit. Çka bude kështu tak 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 jo ju për jemi në një. Ta sqarojmë, ka suvaje jo tavani. Jo, suvaja pra suvaja. Tavani komplet tavani. Jo, jo, pa ajo si shkollë që fort. Vetëm suvaja. Të bjerë tavani klasës së parë dhe dyshemeja klasës së dytë. Okej. Katit dytë. Ja ti ke, domethën copëza të vogla, kupton? Sa një drasë zez. Më fal, po kjo shkolla është ka bërë rikonstruksion. Sepse i shoh nga kushtet e nga ato. Ato e merrni suvan dhe e ngjisin me pushtyme, ha. Dën atje me pulla poste. Kalojmë një moment tjetër, Edi Rama. Dashuria jon, e di, mërë të zemra, e, e, o, o. Siamo la coppia più bella. Kushtë, o, a zhë, ha, ka në me dhe? Po dhe e ka këshu, kjo e ka me trëndafil. A, ka trëndafilin, e, ma, ha, se ma poni gjaku nuj. Kjo t'i zë të dyja duat. Pra ndaj, është historia ti doktori, tha që i vuri e ditë i historin. Pa. E supostit. Pa. Po ta them pak më vonë, se s'kemi kota që. Atere, Edi Rama foli qartë e pasër. Në një takim që pati me intelektuarët e Laçit dhe të Krujës e Fushkrujës, tha dy pika. Edukimi fizik është çështje e rëndësishme e të tëra masave, e çifta masave. Bravo. Ju nuk i merrni seriozisht. Edhe çatëra. Të gjithë mësuesit e fizikulturës z për z. E bëjnë orën e edukimit fizik. Mësuesi i fizikulturës vinte me qillota në punë. Do të merrte shpirtin. Vini pak një orë mësimit të edukimit fizik. Ose fizikultur, si quhet sot vajza, edukim fizik apo fizikultur? Aha. Të dyja bak, po, punë me dru. Oke, ka, oke. Nuk flasin do të se nga jenë duke përë dhëmë të reja, kanë vetëm, kanë të të hipoteza. I kanë të ngjitura provizorisht. Edhe e kanë që të të... Që ishtë një minor, që ishtë... O, no, si duaj e një fjallë. Si duaj e një fjallë. Duaj e një fjallë, sa të do thua, thua e sa duaj. What show, la. Ka problem. Alesja, thua dhe ti diska. Alesja. Ja, që në orën e dikumit fizik, po është ullur mbi bango vla, është ande nga poshtë saranda, ande poshtë, edhe thotë, ashashi, pika. Ashashi, bi pika. Ashashi, ashashi, tre pika. E ka dhënë drasës e stema për artim, hashashi dhe të mirat e ti. Jo, u flerë fëmive klasa e nëndë, ku të qështë të të gjok të, dikur në mbindim ashashi, por na e mërë të shtetit për në këtë rabat. Nga klasa e nëndë fillon këtë ripa dhe pika. Po, pra, një pak profesorin e fizikulturës. Është një, me këshu, me mostegje, me gjithë e qunë, orë kënumëri komës është e gjashta, edhe fletë qartë e pasër. Pasa ka nuk e geografia? Po, mos ka marë, mos ka hy pak e lëndët e biologjit. Dhe, mos duhet atë ishte biologjia sporet si shumorë. Jo. Pasa e po mësusë i fizikulturës ka nuk e geografia, thotë. Dhe gjoni muak. Zonat më të mjë. Kodrinat e Lazaratit janë për shumë një vëndit e alë për bjellinë. Jo, o! Se e ref djeli 365. Për Kalifornia, you know what I mean, yeah. Mos vdekshi, tha, pa vajtë njënë në Kalifornia, mo, t'gjo. Mos vdekshi, sa ullë, pa e provu i herë, edhe pashku Kalifornia. Bravo, një njëri pak! Fillim të vitit ri shkollor, ne do të nisim programin e madh sporti në shkollë, që do thotë se na duhet ta fillojmë nga përgatitja mësuesve dhe edukimi fizik, dhe nga marrja në punë e një numri të ri dhe të konsiderueshëm mësuesish, cilët duhet jenë të aftë që të përballojnë kërkesat e platformës së sportit në shkollë. O pjumë, e mblidhim edhe e shisëm, ku të jimë e që bëhe? Ishin pika të veçanta, një qenë me toqë, një qenë saran, një qenë livadhja. Mblidhim ato fletat e tine, pasë të gjithë, i thani, edhe me mja qonim shtetit. E në shteti bërë e kontrabande, e shiste për drogë, për dim... O si bërë të atërë, nësë që kur ju dhim të barku, bërë një qaj? Kur dhim, kur në dhim të barku që ishim të vejgjë, në oborët e shpis, të gjithë kishim hashashma. E për një qaj e jepë me lukë, ti lukë. Tani, në Florida, u lejuar. O profesor, me mirë shqiptare apo amerikanja? Me mirë shqiptare apo amerikanja? Beja, vesh një gjendë. Kalifornia është pralla e botës. Një ëndër të keni, ku a keme dhe gjegje të keni. Kur të rriteni, të venit qikoni njerë Kalifornin.
Los Angeles dhe San Francisco. Post patator, Malibu. Bravo! Bravo, profesor! Ajde, profesor, ajde! Ma një propozoj ka zjeros! Si kultivo, si ngjeshe, si shitet, si transporto! Si shtrydhen e tjera dhe, sepse e ishtë interesante! Që në dëmë të dalin vërtet të pregatitur! Unë kam përshtyme që a dit ka qenë Shqipër jashtë, amo? Ka qenë Shqipër i thajt, një dit, e dhe qa dim në klasë, amo? Ishte Shqipër jashtë dhe mos flasim jashtë për ashash i ku futur në klasë! Dhe, dhe! Dhe se jashtë ka porri, për qa kujdo ti se ka folë profesorin? Për asha, ati ti do. E do, amo, amo, quna, bënë më ti gjiro për danë shkollës, apo s'ke i taka, më kini pimbarë. Hashashi, qështi e të gjithve. Oke. O, profesore! Ne të fitojmë hashashi me forca tona. Oke. Të mbjedhim hashashin e të qajmë blokatën. Ti qepim i maleve, ti bëjmë pilore me hashash si fusha. Jo, jam kërështat të ditë që ka shkruaj të ditë regjisër, që ka zhvilluar atë orë, se kanë shkruajnë gjithë ditë regjisër. Bisej dhe hapur për anëshash. Pa, pra. Oke. Jesë marja e qishë klasa. E qimë për qimë gjithë. Edhe qeshin dhe nëzënë, si në... Qësi në bujë dyja, si gjithë anëshashin mjeni posërë. Oke. Bajza, jeni bërë si për krasë të fejsë rashta. E diku që është rashta Bob Marley. Si dy boqet të vogla, e diku janë boqet. Boqet, si boqet e pishë që kanë ato stikat brënda. E, do të thejmë vetëm pas pak, në 9 maj 2013, përplasët një taksi me një motorist, me një motor, bukur. E emri motoristit sovjetik Doko. Tre persona që ishin taksi dalin në sherrë sipër, sovjetiku pretendon ishte kambici, kishte 14.000 euro me vete dhe një 300.000 lek në mos gaboj. Ja marrin këto. Ja marrin, po. Gentian Shejaj është djali që sot vuan dënimin dhe merr vesh vetëm pas një viti, pas një provë dhe për asgjë. Si kanë kap njërin kështu? E kanë futur brenda. Po shefi ta kap njërin futë brenda? E kapën brenda dhe prokuroria ka dënuar vetëm 7 vjet. Asgjë. Asgjë. E pas ka dorën pupull të lehtë. Pupull. E them këtë sepse duke ndjekur kronologjinë do të kuptoni që nuk është ky personi që ka qenë atë ditë. Nga vetë dëshmitar dhe nga vetë personi i dëmtuar thotë, jo, nuk ishte ky. Kthehemi pas pak. Telefononi në 042 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.